Komisioni i Ekonomisë është përfshirë nga debate e fyerje mes opozitës dhe drejtorit të përgjithshëm të mbikëqyrjes së lojrave të fatit në Ministrinë e Financave, ku po diskutoheshin ndryshimet në këtë ligj. Ka qenë deputetja Mimi Kodheli, e cila ka kërkuar shpjegime për evazionin fiskal që vjen nga lojrat e fatit. Po ashtu edhe deputeti Rion Braçe ka bërë një sër pyetjesh, por përgjigja e përfaqësuesit të Ministrisë së Financave ka nxitur që debatet të degenerojnë deri në fyerje. Sa është afërsisht evazioni fiskal nga ky aktivitet? Në vlerësimin e ekspertëve tan dhe timin personal, më rezulton që evazioni fiskal në këtë fush është i shifrave mbres lënëse. Po mirë, unë duhet di, ju keni identifikuar kompani që në Shqipëri organizojnë lojra fati në internet? Atë rritja e tardhura tatimore mendoj që është një element kyç i cili tregon rëndjen e ndjeshme të evazionit fiskal, ndërkohë që nuk kemi rritje të xhiros dhe të aktivitetit të lojrat fatit. Unë do i përgjigjem me saktësi pyetjes suaj nëse do më sillni ato observacionet tuaja që janë të mirë pritura që të shikoj të dhënat. Sigurisht. Na tregoni edhe një pyet që sa është norma e reduktimit të evazionit fiskal, ai duhet përgjigjet. Dakor? Po të përgjigjet, po të thotë. Ai deputet më tregon ti ku je qetur, që do t'tregoj unë se ti je qetur. S'ka nevojë fare të më përgjigjesh fare. Shumë mirë. Hajde. Dhe bom mos gërdhën. Ata gangster që luajnë, që kanë kompaninë e lojrave të fatit në Shqipëri, nuk janë përgjigjur. Dhe jetë aman ta këni atyre. Me gjithë debatet e ndërsjellta, Komisioni Ekonomisë ka miratuar ndryshimet dhe shtesat në ligjin e lojrave të fatit. Vetëm me votat e majorancës, ku parashikohet që të taksohen lojrat online që deri tani nuk kontrolloheshin, si edhe mos lejimi i ndërtimit të lojrave të fatit pranë bankave. Po ashtu, Komisioni ka miratuar edhe projekt ligjin për emëtimin dhe shpërndarjen e bonove të thesarit.